Në sheshin qendror të qytetit të Laçit u zhvillua panairi Traditë Mikpritje Kulinari, një festë që bashkoi breza të ndryshëm dhe krijoi kujtime të bukura për komunitetin. Qëllimi i aktivitetit ishte jo vetëm prezantimi i traditës kurbinase, por dhe promovimi i saj nëpërmjet hartës së itinerareve turistike dhe dokumentimit të recetave tradicionale në një libër unik. Panairi u organizua nga Bashkia Kurbin dhe ALCDF në kuadër të një programi i financuar nga Bashkimi Evropian dhe zbatuar nga UNOPS dhe MEKI. Në stendat e ngritura u ekspozuan prodhime dhe gatime tradicionale të zonës, të cilat tashmë njihen dhe në tregun europian. Në fjalën e saj përshëndetëse, kryetarja e Bashkisë Kurbin, Majlinda Cara, theksoi se turizmi mbetet një prioritet zhvillimi për Kurbinin, falë natyrës së mrekullueshme dhe traditës së pasur që ruhet me fanatizëm. Ky aktivitet kulturor dhe kulinar u prit me interes të lartë dhe u vizitua nga shumë qytetarë, duke shndërruar qendrën e Laçit në një hapësirë të gjallë promovimi për trashëgiminë lokale.